Pyetja tjetër, hoxhë, selam alejkum për hoxhën e nderuar, Allahu ju shpërbleftë. Nëse dikush prej muslimanëve na pyet kur kërkon dorën e një motre ose një motër pyet për një vëlla i cili kërkon dorën e saj. A duhet të tregojmë nëse i njohim nga jashtë cilësitë e tyre, qofshin të mira apo të këqija që kanë? Apo duhet t'i tregojmë vetëm të vetëm cilësitë e mira që i njohim duke ua mbuluar të metat, Allahu ju nderoftë. Wa alejkum es-selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Nuk lejohet nëse të pyet dikush për dikën, për martesë, nuk lejohet me ia mshef të metat. Nuk lejohet me rrejt. Edhe nuk është sevap qysh menojnë disa që në ndreqë në të bon bashkë. Nuk është e vërtetë. Pse s'është e vërtetë? Për shkak se Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është pyet për dikën prej sahabive, e ka pyet për martesë, ka thonë është burrë i mirë ama i rreh gratë. Kështu ka ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam cilësinë që e ka. Është musliman i mirë. Ama është dush me ditë që aty Kanjëherë kërcet thupra. Është e din, a shkon, a nuk shkon, ajo është çështje për ty. Nëse nuk don me e kallzue të metën, atëherë e pak çka është më shumë me bo, me thonë, mu mos më vet. Po jo me me rrejt, me thonë, ai njeri po akia ka 100 probleme, edhe zakonisht pastaj shkurorëzimet ndodhin për shkak se s'kan kallzuar drejt kanë martesë në fillim. Se s'kan thënë drejt Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë dua Allahu mos i dhashtë bereqet në tregti atij i cili s'i kallzon të metat e mallit vet që e ka. Tregtia, i malla funi funit, do dhe do të kjere i prish këtë kurgjo. Dhe do burri munafik. Kjo është masanej problemet jetësore vinë. Besimtari kur qet në treg diçka, e ka një mall që e ka një defekt, e ka për detyrë me thonë, qyre kjo është që ky, o që defekt që nuk duket e ka. Tashti a merr me qët defekt a s'e merr, ajo është çështje për ty. Tash thojnë, vllaznia pa më bona me kallzue, na s'muna me shit kurrë, se ata jo që s'i kallzojnë defektet, po ata rrejnë që Allah kallzo se vallahi nuk është e vërtet që nuk mundesh me fitue duke e çuar në vend sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tash për artikujt Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar me i kallzue të metat. E martesa është shumë më e rëndësishme se sa një artikull në pazar. Në pazar që ka bo ai njëri millin e ka qitë lart me ujë për me ardhë me aron, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë men ghashena fe lejse minna, kush na mashtron neve, nuk është prej neve. Me thonë nuk është prej neve, në këtë rast, Ne nuk jena mashtrus qysh është ai. Edhe në martesë. Duhet me i kallzu, ky vetë duhet me i kallzu defektet, po tash ai s'kallzon. Kur të vetin, dikush duhet me kallzu drejt. Nëse e din. Nëse nuk don me kallzue drejt, duhet mos me fol. Po nuk duhet me thonë atina që këtë mirë është ti martohu, se kjo është masanena mashtrim. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmend disa defekte në martesë kur ka kërkuar dikush. Atëherë e jona është me e përmend defektin nëse e dim, pastaj nëse s'dojmë me përmend defektin, s'dojmë me përfshi hiç në këtë çështje se Tash din edhe vllazit me thonë, a ba kishe prish punën, po s'ta kom prish vëlla punën, se ti, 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 ti e kije qët defekt, se unë s'ta kom gjitë ty, ti e kije qëta. Po, nëse s'don me shku në qëtë nivel, atëherë thua, nuk vete dikën tjetër, nuk, unë s'muj me, me thonë, përgjigje, Allahu a'lam.